Një mbrëmje veçan muzikore ka ndezur atmosferën e fundjavës në qytetin e Korçës. Dy pianistet e talentuara, Paula Kondakçi dhe Eliona Eleni Sinjari, janë bërbashk në një koncert që vjen me titullin Vals Qiellor, ndërsa kanë interpretuar për publikun Ardashës, një repertor të përzjedhur me kujdes nga kompozitorët me famë botërore, si Tchaikovsky, Moskovsky, Strauss, Chopin dhe Ravel. Tematika është shumica e pjesëve që do luajmë janë valse. Janë dhe dy koncerte që ne, për ne janë hyjnore dhe do më thënë, për ta përshtatur që kjo hyjnore, thamë vals qiellor. Mund të rim, do më thënë, larkë njëra tjetërës, por jemi shumë afër shpirtërisht dhe çdo gjë që u morë si vendim, u morë do më thënë me shumë qetësi dhe me shumë thjeshtësi. Ishte shumë e thjeshtë për ne, domethënë që të gjenim këtë emër, këtë repertor dhe këtë edhe për të kënaqur publikun korçar. Njëkohësisht janë valse pak a shumë vieneze, më themi kështu, janë edhe disa spanjolle që janë kemi edhe valle spanjolle, po në shihet e publikut korçar. Publiku korçar është publiku më i mirë që ekziston në Shqipëri. Për artin. Janë dy valse Tchaikovsky, të cilat janë shkëputur nga dy balete të ndryshme me tematikë prale, do thoja, Bukur është e fjetur dhe Arthysi. Janë dy sete me danse spanjol, që i ka kompozuar kompozitori Moskovski, pesë janë opus 12, dhe të tjerat janë danset e reja spanjole, që i ka qojtur autori. Ndërsa, pastaj, vazhdojmë me dy nga veprat tona më të dashura, domethënë, që normalisht janë dy koncerte për piano dhe orkestër, por janë përshtatur nga kompozitor, për shembull, Imi është përshtatur nga Balakirev, ndërsa Jelonës Raveli është përshtatur nga vetë ajo. Domethënë, është kohë e dytë e koncertit Chopin mi minor dhe kohë e dytë e koncertit Ravel se sol. Sala e teatrit Anonza Koçajupi ishte mbushur plot me spektatorë, të cilët e duan dhe shijojnë muzikën klasike. Duar trokitje pa pushim, kanë shoqëruar performancën e pianisteve, të cilat kanë emocionuar publikun Ardashës korçar me lojën e tyre në tastier.